Kryeministri i vendit Albin Kurti pas përfundimit të samitit të procesit të Berlinit në një deklaratë për media, ka folur për çështjen e arritur në këtë samit. Gjersa sërish ka folur rreth pamundësisë së lëvizjes së lirë me qytetarëve të Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Ai ka thënë se shteti Bosnjak për shkak të Republikës Serbe është ndërruar në Bielorusi të vogël në Ballkan. Ne kemi liberalizimin e vizave në Kosovë nga 1 janari dhe ndodhemi në një situatë paradoksale, që nëse unë me pasaportë diplomatike të Kosovës nëse dua të shkoj në Sarajevë, më duhet të shkoj në Shkupë të marr vizë disa ditore dhe kjo është një absurditet i mundi. Andaj në kushte kur ne kemi ratifikuar të parat marrëveshjen për lëvizjet e lirë me kartë identiteti, e kur kjo gjë nuk është bërë në parlamentin e Bosnjë dhe Hercegovinës, unë kam ofruar që nga 1 janar qytetarët e Bosnjës të vinë në Kosovë me kartë identiteti, ndonse ata nuk do të mund të bëjnë të njëjtën gjë për shkak të Republikës Serbe atje, e cila është ndërruar në Bielorusi të vogël, në Ballkanin tonë perëndimor u shpreh Kurti. Kryeministri Tuti ashtoi se derisa kroatët e Bosnjës kanë pasaportë kroate, serbët kanë ato të Serbisë Bosnjakët, janë ato që ndëshkojnë më së shumti, dhe nuk është në rregull që edhe më Tuti e Prishtinë e Sarajeva të mos mund të udhëtojnë lirshëm. Nëse ndërkohë nuk bëhet ratifikim në parlamentin e Bosnjës dhe Hercegovinës, qytetarët e Bosnjës me kartë identiteti, do të kujdesemi që me vendim të Republikës së Kosovës të mund të vinë lirshëm, tha Kurti.